sot këtu për të informuar mbi dinamikën e zhvillimit të situatës epidemiologjike të sëmundjes COVID-19 në Shqipëri në dy javët e fundit, të cilat korespondojnë me javën e 52 dhe të 53 këtë sal, si edhe për vlerësimin e masave të propozuara nga ekspertët për përballimin e kësaj epidemie ose më saktë për kontrollin e kësaj epidemie. Për një informacion më të plotë në gjuhën e shifrave, ftoj drejtoreshën e Institutit të Shëndetit Publik, profesoreshën asociuar Albana Fico, për të na bërë një prezantim të plotë të saj. Faleminderit, Albana. Atëherë, përshëndetje edhe një herë. Situata epidemiologjike në vend është vlerësuar në mënyrë dinamike gjatë gjithë periudhës së pandemisë dhe specifikisht gjatë periudhës së festave të fund vitit, duke u mbështetur si gjithmonë në tre indikatorë: vlerësimin 14 ditor të situatës lidhur me incidencën 14 ditore, pra për publikun rastet e reja për 100 banor, totalin e rasteve të shtruara në spital dhe ato që kërkojnë trajtim reanimator dhe numrin e humbjeve të jetës. Vetëm gjatë javës së fundit, niveli i incidencës është ulur lehtësisht dhe është në vlerë 110 raste të reja për 100.000 banor. Për dy javët e fundit, siç e tham dhe më sipër, incidenca rasteve me COVID-19 për Shqipërinë mbetet në 227 raste për 100.000 banor, krahasuar me dy javët pararendse. Pra, koha që marrë në shqyrtim janë 23 dhjetor deri në 5 janar. Niveli i pozitivitetit është mesatarisht 22%, krahasuar me totalin e mostrave të testuara gjatë javës fundit. Mosha mesatare e rasteve të konfirmuara ose atyre me test pozitiv është 48.7 vjeç dhe intervali është nga 2 muaj deri në 98 vjeç. Vendin më të rëndësishëm të rasteve të konfirmuara e zë grup mosha 55-64 e ndjekur kjo më pas nga grup mosha 25-34 vjeç dhe e treta 45-54 vjeç. Jo pa qëllim e solëm në mënyrë të veçantë numrin e ose përqindjen e grup moshave, sepse vjetre që ka një rritje në grup moshën 25-34, ku gjem rastin të bëjmë apel tek të rinjtë të zbatojnë masat, të mos grumbullohen, sepse në fund të ditës kjo përkthehet në shifra infektimi. Nga vlerësimi i incidencës sipas qarqeve në vend, Gjirokastra është në fillim, e ndjekur nga Tirana, më pas nga Lezhë. Për interesin tuaj, niveli i shfrytëzimit të shtratit mbetet në 26.7%, një indikator që na flet edhe për shtrimet spitalore. Si përfundim, do të thoshim se situata për këto dy javë mbetet e qëndrueshme, me zbritje të leta të cilat janë për të parë në vimësi. Së dyti, nuk ka vend për vetë kënaqësi, duhet të jemi të ndërgjegjshëm që në fund të ditës ne jemi akoma në një situatë ku transmetueshmëria është e lartë, ku pozitiviteti është ai që ne përmendëm, ku rastet spitalore vazhdojnë të jenë të rëndësishme si numër dhe mbi të gjitha jemi në pikën ku duhet jemi të jetë të kujdesshëm në zbatimin e masave, duke filluar nga grumbullimet, në përdorimin e maskës, në respektimin e orës policore dhe në vijim me të gjithë masat të cilat bashkarisht ne mendojmë që kanë kontribuar edhe në këto shifra të një situate të qëndrueshme. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, Albana. Natyrisht që një nga tregusit e gjendjes epidemiologjike shihet edhe në numrat e urgjencës, të njerëzve të cilët kanë kërkuar ndihmë urgjence mjekësore, dhe për të pasur një panoramë më të mirë të këtyre numrave, ftoj doktor Brataj për të na prezantuar se si ka qenë situata e thirrjeve dhe i misioneve që kanë kryer shërbimi urgjencës në shtëpi në këto dy javë.
Qendra Kombëtare Gjinësë Mjekësore vazhdon të luaj rolin e vetë në këtë pandemi. Për fatin e mirë këtë vit e filluam me forcimin e kapaciteteve akoma më shumë, me 36 autoambulanca të reja të pajisura, të cilat veç pajisjeve të zakonshme kanë dispozicion 4.000 deri në 4.400 litra oksigjen, që do të thotë do të jenë dispozicion të gjithë spitaleve rajonale bashkiake, pra të çdo qytetari në territorin e Republikës së Shqipërisë, për të pasur atë suficiencë oksigjeni që është e rëndësishme për të lloj sëmundje deri në dërgimin në spital. Veç këtyre 36 ambulancave, burimet që kanë qenë dispozicion, që janë shtuar, janë rreth 80 vetëm në dy vitet e fundit, nga viti 2018 deri sot. Është kryer një punë voluminoze, ku rreth 700.000 thirrje kanë ardhur nga fillimi I pandemisë deri në fundin e vitit që lan pas. Nga të cilat janë transformuar në 150.000 vizita në banes pranë qytetarit, nga të cilat rreth 55% janë drejtuar në banes, ndërsa 45% e tyre janë transferuar drejt spitaleve. Kjo ka quar në një përmirësim të shërbimit të mëtejshëm, por ajo që është specifikuar që në fillim që kjo smundje, numrat më të mëdhenjë të pacientve për format e leta dhe format e leta dhe të mesme, trajtohen kryesisht në banes, pra ka një monitorim të gjithë shërbimeve si mund themi, dhe qendra kombëtare do të vazhdoj të bëja pikën lice me operatorin e kujdesit shëndetësor, me ISHP-n, me spitalet, që nga skedimi I pacientit për tampon, si që ka qenë dhe tani, që nga informimi, dhe lidhja me të gjitha sistemet. Veç kësaj do të vazhdoj përsëri edhe numri jeshil 08240 që ka kryer edhe ai në këtë periudhë rreth 62.000 thirrje të lidhura të gjitha me të gjitha shërbimet përkatëse që tham. Ne do të jemi gjithmonë në dispozicion sepse I kemi edhe burimet akoma më të forcuara në këtë moment. Faleminderit, doktor Sunderi. Atëherë, siç shihet edhe nga këto prezantime të shkurtra, situata epidemisë në Shqipëri këto dy javë paraqitet e qëndrueshme me një tendencë të lehtë ulje në incidencat dyjavore, por që është një tendencë ulje e cila pritet të konfirmohet ose jo në javët në vazhdim. Nga ana tjetër, akoma nuk kemi të dhëna të sakta ose mos të plota për pranin e virusit të ashtu quajtur virusi anglez në Shqipëri. Në diskutimet e bëra sot në mbledhjen e komitetit të ekspertëve, mendohet që kjo situatë qëndrueshme natyrisht që është pasojë e masave të marra, të propozuara dhe të marra gjatë dy javëve të fundit dhe për këtë arsye ne mendojmë që në këtë lloj situate të vazhdojnë të mbeten në fuqi. Pra, të vazhdojë të mbetet në fuqi ora policore që fillon mbas orës 22, universiteti të vazhdoj edhe për një periud dyjavore online, pa prezencën e studentëve fizikish në praudhitore, dhe po kështu fluturimet me Britaninë e Madhe të mbeten të pezulluara deri në datën 18 janar. Si që e tha dhe drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik, është një situatë të cilën duhet jemi shumë të vëmendshëm, sidomos në me priten ato pasoja që mund të kenë dhënë grumbullimet në festat e fund vitit, prandaj të vazhdojmë të mbajmë masat të cilat propozojnë nga autoritetet shëndetësore, të respektojmë ato që kemi thënë, të vazhdojmë të përdorim masken në të gjitha ambientet, qofshin këto të hapur apo të mbyllura, dhe natyrisht të vazhdojmë të ruajmë distancimin fizik dhe ato social. Ju faleminderit. Thërë në qofë se kam ndonjë pyetje, jemi këtu për të përgjigjur kujdoje. Dhe ka nevoj për shkrimve të posaqme, dhe sigurisht për njerë një infekcionisti, cilit dhe din tashmë është I gjithë në funksion të pacientëve në COVID. Faleminderit tema për pyetjen. Se si do të trajtohen dhe ku do të trajtohen pacientët të cilët kanë sëmundje të tjera infektive, është diçka të cilën ne kemi parashikuar që në fillim të pandemisë, pra se të sëmur infektiv ka pasur, jo vetëm tani, ka pasur qysh në mars, në prill.
dhe si pas specialiteteve të ndryshme, ato janë stabilizuar në për spitalet të tjera ku janë vendosur dhoma të posaçme për ata pacient të cilët kanë pasur nevoja të tila. Si për shumë neuroinfekcionet, po trajtohen në një repart të në dhoma të veçuara në neurologji për shumë. Dhe pa dyshim që janë mjekët infekcionistë të cilët i konsultojnë së bashku me kolegët e tyre të specialiteteve të tjera dhe i ndjekin. Dhe e them me shumë kënaqësi që janë trajtuar mja pacient me shumë sukses në këtë mënyrë gjatë këtyre 11 muajve. Faleminderit Ornela, atëherë po e filloj me pyetjen për vaksinimin, siç e kemi thënë, vaksinimi do të filloj brenda muajit janar. Natyrisht që do të jenë, ashtu siç e kemi thënë vazhdimisht, do të jenë mjekët, i gjithë personeli shëndetësor, fillohet me personelin shëndetësor që punon dhe jep asistencën në të katër spitalet COVID dhe pastaj në urgjencat dhe në reanimacionet. Padyshim që i kemi të gjitha të studiuara dhe të plota kapacitetet për ruajtjen e vaksinës, qoftë vaksina që është e Pfizerit që kërkon ato kushtet e minus 70-75, ashtu edhe vaksinat e tjera, dhe njëkohësisht kemi një listë të plotë të gjithë personelit shëndetësor, jo vetëm që punon në spitalet COVID, po që punon në të gjithë vendit. Pra është një proces i cili është i mirë menduar. Përsa i përket pyetjes tjetra, më tepër ishte një sugjerim, do të thonë duke mua, por që natyrisht ne kemi thënë gjithmonë që betejë e COVID-it nuk është vetëm betejë e shëndetësisë, është një betejë e të gjithëve. Pra, ku përfshihet edhe media, përveç strukturave policore që sugjeroni ju dhe që natyrisht kanë qenë të përfshira, inspektoratit e tjerë, por në qoftë se ne nuk kemi të gjithë, duke filluar nga qytetarët që janë të parë që duhet i zbatojnë dhe jo më kopë çdo informacion i yni përfundon me një thirrje për qytetarët për të zbatuar ato masa që ne rekomandojmë, natyrisht që duhet të jenë përfshira dhe strukturat e tjera, duke thënë edhe media. Faleminderit. Faleminderit Ola, atëherë në lidhje me pyetjen e parë, procesi i dinamikës së vaksinimit është një proces që fatkesisht nuk mund të bëhet njëkohësisht në të gjitha vendet e botës, pra ne po ndjekim të njëjtën tendencë, po ndjekim dhe të gjithë vendet e botës, pra do të fillohet me personelin shëndetësor, kur të mbarojnë ato do të jenë ato të cilët janë në për rezidencat të moshuarit që jetojnë në për rezidencat dhe pasaj të moshuarit në radhë. Pra, dinamika është njësoj si që është në të gjitha vëndet e tira të botës.
gjithçka do të jetë në vijmësi edhe të mënyrës dhe të shpeshtësisë së arritjes së dozave. Pra, po ajo që unë dua të theksoj është e njëjta dinamik që po bëhet në pak a shumë në të gjithë botën. Pra, nuk ka ndonjë diferencë, nuk ka diçka të ndryshme në Shqipëri, edhe atje kështu po bëhet me radhë. Për sa I përket pjesës tjetër fluturimeve, unë ndoshta e thash shkurt, e thash me një fjalë te komenti që bëra që ne nuk kemi të dhëna të qarta për virusin tash quajtur anglez, I cili dihet që me shumicë është në Britani, por nuk janë zbuluar raste në disa shtete të tjera të botës, por që janë akoma raste të cilat sporadike që nuk mund të marrësh masa drastike për disa raste sporadike. Ndryshe është në Angli ku ka një boom të këtyre rasteve. Prandaj, komiteti tani për tani ka vendosur këtë mas, pasaj në lidhje me dinamikën se si do shkoj, dinamika e shpërndarjes së këtij virusi dhe në vendet e tjera do shikohet pastaj procesi ashtu siç kemi vazhduar të shohim, ta shohim deri tani 24 orë në 7 ditë javës. Atëre, përsa e përket arsimit, fillimit të arsimit para universitar, sot për sot vazhdojmë të mbetemi në ato që do të fillojmë me datën 11, nëse do të ketë në një ndryshim gjatë kësa jave, do të jemi përsëri në kohë për të marrë një vendim më ndryshe, sot për sot e kemi që do të fillojmë me datën 11, ashtu si që është parashikuar në ditën që u lajmërua kjo hapje, përsa e përket vaksinimit të personelit shëndetësor I cili ka kaluar, duhet kemi parasysh një gjë, që akoma nuk dim se sa zgjat imuniteti, akoma nuk dim se sa zgjat edhe imuniteti fituar. Prandaj, për këtë arsye, është e këshillueshme që edhe ata persona të cilët e kanë kaluar Covidin të vaksinohen. Pavarësisht se vaksinimi nuk është I detyruar, është falas, nuk është I detyruar, këshillojnë që edhe ata që kanë kaluar të vaksinohen. Atëherë, nëse nuk kam një pyetje tjetër, ju falenderoj për pranimin tuaj këtu.